Ndërsa një pyetës tjetër thotë, selamu alejkum, hoxh, motra jeme thotë kanë dëgju për një bar që përdoret për me linë djem udhëzimet e barit. Të përdoret në ditën e shëngjergjit dhe në prag të shtëpis, mos me të pa kërkush duke e përdoret. Unë mendova t'ja shpjegoj se s'bën kësi sende, kisha dash një sqarim prej teje. Edhe thonë se shkruan në Kur'an dhe plot çifte kanë pas prej 8 qikave mbas kanë lindë djalin. Thuhet, thonë, dhe më thonë që e shkruhet në Kur'an. Donald. Unë s'kam dëgjuar diçka këtiju, që ekziston apo është disi e regjistruar në Kur'an dhe një loj barnisha apo ilaqe me këta si kur që e përshmonë. Nuk ka diçka të vërtet, edhe si do mësa e shka është e theksume në pytje, përdorimi apo kurimi i kësaj së në ditën e shëgjerit, në prak të shtëpis, ke këto të quen bestytnije, besime të kota të cetë, fare nuk kanë bas, asë në Kur'an e Sunet. Kanë frikë mështë të diçka të cilë është, ndoshtë edhe është haram dhe ndaluar, të pak thënë nuk ka diçka të vërtet në këta. Si do mështë të fenomen dhe që e më përsek në ditën e shëngjergjën, në prak të delës, shumicë në rasteve, këta vinë këto gjërat, nda ata të cetë miren me magji, me serë, me falë, me besimet kota. Andaj i këshulloj, besimtore du të këthejt e ka Allahu Gjeleshanu. Edhe kjo është besimi i pasar. Gjdo sen është të ndorë në Allahut. Edhe rëske, edhe funizimi, edhe evladi, edhe armëria. Andaj adresin e ki të gabuar, drejtojë Allahut sinqerisht nga thecida zemrës, qaj e halin me Allahu Gjeleshanu, po dhe ishte Allahu Gjeleshanu të fërnizon e me vlet, në të kundër të nëse jo, kjo ka qenë ndoshtë për tyje, ndoshtë Allahu ta kompenzon në botën tjetër, mirë pa duke më shkuar nga këto gjerët e cërët kanë frikë, më dërgu në krim, në haram, ndoshtë adhe në shirkë Allahu në arruj, që është gjyna që nuk e falë Allahu Gjeleshanu Gjelaluhu.